Kur gjatë verës pamfleti publikoi pari tendativën atëherë jo publike të Ramush Haradinajt për të bërë presidenti i Kosovës, mediat e tjera e lanë çështjen në sordinë. Ramushi kërkon të bëhet kryetar shteti ose ai zvoton për asnjë tjetër. Isa Mustafa nuk i hiqet vesit të vjetër që të bëjë negociata të fshehta me Partinë e Hashim Thaçit, me logjikën që anipse e kemi të bëjmë me procese etike e kushtetuese. Presidentin e qeverinë bëjnë bashkë me Pazar, LDK e PDK siç kanë vepruar gjithë këto vite. PDK nga ana tjetër thotë se nëse LDK kërkon presidentin ajo do kryeministrin, ndërkohë që qytetarët një vit më parë çuan në opozitë atë që kërkon Ramushi apo LDK që del në emra e Pazare, bëhet në një republikë ku presidenti zgjidhet nga populli, e ku ai ka pushtetet ekzekutive dhe jo në Kosovë që është republikë parlamentare. Ajo çfarë po kërkon Ramush Haradinaj është një importim i modelit meta në politikën e Kosovës, apo nuk janë dhe dost me njëri tjetrin që hanë pinë shpesh bashkë. Ndaj importimi i një modeli të çartur, siç është ai që ka promovuar Ilir Meta në Shqipëri, është i panevojshëm dhe shumë i dëmshëm. Kosova në këtë rast është një shembull më i pjekur e duhet promovojë arritjet e saj institucionale. Disa mbështetës mediatik të Ramushit po sjellin qasjen se AK nuk i lëviz 13 deputetët, pra i ka marrë gjithmonë dhe sërish do t'i marrë në çdo zgjedhje, por duket se realiteti nuk është kështu. Ndaj Ramushi kërkon të bëhet president më parë, që të ndikojë më pas për AK në zgjedhje siç po vepron motamot Ilir Meta. Nëse është i sigurt se merr aq vota, ëngjëlli më i ri i Kosovës siç e shpalli veten, pse nuk tërheq ministrat e tij nga qeveria Hoti dhe vendi automatikisht shkon në zgjedhje? Sondazhe kanë të gjithë në përduar dhe tashmë është e qartë se frika është kthyer në instiktin bazë të elitës së vjetër. As Ramushi as LDK nuk do të marrin të njëjtat vota në zgjedhjet e reja. E tregoi shumë qartë Podujeva, dhe AK atje ishte thjesht një fantazm politike. Lufta mes Ramush Haradinajt dhe Partisë Demokratike të Kosovës ka plasur hapur tashmë sepse në lojë është karrikja e presidentit. Haradinaj i quajti hajnat klanit Pronto njerëzit e PDK-s. Deklaratë që solli reagimin e ashpër nga kjo e fundit, Betim Gjoshi e quan pa besë Haradinajin dhe se PDK e ka mbajtur gjithmonë pushtet këtë njerëz. Gjoshi akuzon Haradinajin se prishi raportet e Kosovës me SBA dhe Bashkimin Evropian. Përfundimisht thot Gashi, ai vulosi faktin që PDK nuk do i jap në asnjë mënyrë votat që Ramush Haradinaj të bëhet president. Pas sulmit të Haradinajt ndaj PDK-s u artikulua për afrim të mundshëm mes AK-s dhe lëvizjes vetëvendosje. Mirpo zëdhënësi i vetëvendosjes për Parim Kryeziu ka hedhur poshtë këto amendësime duke i cilësuar të pavërteta. Vetëvendosja thotë se nuk ndryshon asnjë qëndrim dhe nuk bën asnjë kompromis për qasjen se vendi ka nevojë për zgjedhje të reja, prej të cilave do të dalë një kuvend i ri e funksional, qeveri e re dhe legjitime dhe president i ri dhe unifikues, dhe sigurisht ky i fundit nuk është as Ramush Haradinaj. Lëvizja vetëvendosje i ka dërguar kuvendit, presidentit, kryeministrit, akademisë së shkencave, avokatës së popullit dhe partive politike në Shqipëri propozimin për projekt rezolutën mbi genocidin serb ndaj shqiptarëve të Kosovës. Projekt rezoluta shtron disa kërkesa ndaj institucioneve të Republikës së Shqipërisë, si caktimin e datës 15 janar ashtu siç ka vepruar dhe Kosova, si dita e përkujtimit të genocidit ndaj shqiptarëve të Kosovës, ngritjen e një memoriali në Tiranë, si dhe protokollin për katës shtetëror për aktivitetet e kësaj date në koordinim me autoritetet e Republikës së Kosovës, ndryshime në kodin penal në lidhje me çështjen e genocidit, si dhe përshtatja e kurrikulave shkollore për edukimin e brezave që vijnë dhe ndërkombëtarizimin e çështjes së genocidit ndaj shqiptarëve të Kosovës. Në të gjitha organizatat ndërkombëtare dhe ndërqeveritare marr parasysh faktin se Kosova ende nuk është anëtare në shumë prej tyre. Projekt rezoluta gjithashtu shtron kërkesa edhe ndaj shtetit të Serbisë në lidhje me njohjen, dënimin, kërkim faljen dhe dëmshpërblimet që lidhen me genocidin e kryer nga aparati shtetëror serb ndaj shqiptarëve të Kosovës, duke kërkuar edhe ndryshimin e plot të fatit të gjithë atyre që ende konsiderohen të zhdukur. Vetëvendosja beson se kjo është çështje që i tejkalon dallimet partiake dhe për cilën nevojitet unitet kombëtar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë garanci Kosovës se marrëveshja e 4 shtatorit në Washington do të zbatohet edhe pas ndërrimit të administratës amerikane. Kështu deklaroi kryeministri Abdullah Hoti, duke shtuar se ka pasur komunikim të rregullt me administratën aktuale të presidentit Donald Trump. Hoti tha se shpreson që bashkëpunimi do të vazhdojë edhe pas 20 janarit, kur Joe Biden të inaugurohet si presidenti i ri i SBA-ve. Dialogu Kosov-Serbi në nivel ekspertë është pritet të rinis këtë të enjte në Bruxelles. Bisedimet për pretendimet financiare do t'jenë agenda e këtij takimi. Detaje mbi takimin në kuadër të vazhdimit të dialogut me Serbinë i dha vetë zyra e kryeministrit Hoti, edhe pse më herët kishte kërkuar në një mënyrë të tërthortë për ndërprerjet procesit për shkak të zhvillimeve në Prishtinë që lidheshin kryesisht me specialen. Kreu i kuvendit të Serbisë Ivica Dačić provokon sërish me deklaratën e tij kur thotë se në të ardhmen Kosova do të jetë agjenda kryesore për Beogradin. Sipas tij, gjykata speciale që po gjykon ish-krerët e UÇK-s duhet të ndihmohet pasi nuk është si ajo e vitit 2000 kur gjykoheshin krimet në Jugosllavi. Shteti me siguri do të ndihmojë qasjen tonë të organizuar ndaj kësaj gjykate të re, sepse kjo nuk është e njëjta gjykatë që ishte në Hag. Kjo është gjykatë për krimet e UÇK-s dhe situata është pak më ndryshe nga sa ishte herën e fundit, tha Dačić. Kryeparlamentari serb, krau i djathtë i presidentit Vučić, paralajmëroi përgatitjen e Serbisë për të mbrojtur
dëshmitarët dhe gjithçka tjetër në mënyrë që, siç tha ai, të ndihmojmë në vendosjen e drejtësisë për viktimat serbe, por harron genocidin dhe krimet e kryera ndaj shqiptarëve të Kosovës, varrezat e cilëve po zbulohen në territorin serb. Dačić i kërkoi Komisionit të Asamblesë për Kosovën të paraqesë një raport mbi situatën në Kosovë çdo 1 ose 2 muaj. Në një tryezë të posaçme për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës, kryeministri Oti premtoi njohjen dhe verifikimin e statusit të viktimave të dhunës seksuale, pasi kjo është një plagë e thellë të cilën Kosova nuk e ka shëruar ende. Kryeministri Oti apeloi për kurajo për të demaskuar dhunuesin dhe për ta dëshmuar këtë të vërtet përpara botës së civilizuar. A thua që Oti është një qytetar i thjeshtë dhe nuk ka asgjë në dorë për ta bërë këtë, sepse Oti ka të drejtë në parim, por kjo është detyrë e qeverisë së tij për ta trajtuar këtë çështje, edhe atje kur shkon dhe përshëndet me Erazu Memnogu Vučićin dhe dialogon me të. Kosova vion të regjistroj bilancet rënda nga COVID-19, gjatë 24 orëve të fundit konfirmojnë 17 viktima dhe 557 rastet reja nga COVID-19. Numëri total i rasteve pozitive në Kosovë ka shkuar në 23.881, 1.137 viktima, 30.157 të shëruar, ndërsa mbeten ende aktive 12.587 raste. Në Zyrit të Zvicrës është hedhur shorti për eliminatorit e kampionatit botror Katar 2022. Kosova do të garojë në grupin B, ku do të ketë rival Spanjën, Suedin, Greqinë dhe Gjorgjinë, mirëpo tre prej tyre janë shtetet cilat nuk e kanë njohur Kosovën si shtet dhe për këtë kanë nisur diskutimet dhe pyetjet. Një reagim vjen nga Ministria e Punëve të Jashtme të Qeverisë Spanjolle. Kjo çështje zgjidhet me rregullat e FIFA-s, të cilat janë rregullat e saj dhe jo ato të drejtës ndërkombëtare për njohjen e shteteve. Fakti që Spanja nuk e njeh Kosovën nuk nënkupton që ajo nuk merr pjesë në garat në të cilat merr pjesë kombëtare. E saj, ne do të punojmë me FIFA-n për të parë se cilat do të jenë kushtet për pjesëmarrjen e Kosovës dhe si do të zhvillohen ndeshjet në të cilat Spanja do të përballet me ekipin e tyre kombëtar, deklaroi krye diplomatia spanjolle